Nga shirat e ditëve të fundit, lumenjtë kanë dalë nga shtrati duke sjellë përmbytje të shumta. Ka pasur edhe shembje dherash në akse të ndryshme në të gjithë vendin. Policia e shtetit, përmes një njoftimi zyrtar, ka kërkuar nga përdoruesit e automjeteve që të shmangin akset problematike. Në njoftim thuhet se problemet serioze janë kryesisht në jug të vendit, si dhe në qytetet si Lezhë, Shkodër dhe Dibër. Shirat e rëmbyeshëm që kanë rënë pa ndërprerje gjatë orëve të fundit kanë shkaktuar problematika serioze kryesisht në pjesën jugore të vendit, por edhe në Lezhë, Shkodër dhe Dibër. Ashtu si autoritetet e emergjencave apo ato të infrastrukturës, edhe shërbimet e policisë rrugore kanë shtuar prezencën e shërbimeve në akset problematike. Policia e shtetit udhëzon qytetarët të shmangin lëvizjet në zonat e prekura nga vërshimi ujrave, si dhe të bëjnë kujdes të shtuar dhe të përgjigjen pa humbur kohë thirrjeve të autoriteteve shtetërore në rast emergjencash, thuhet në njoftimin e policisë së shtetit.